Punojësit e aluizmit të qytetit të Durrësit gjatë këtij muaji janë përqendruar në disa sektorë, por kryesisht tehun e punës e kanë drejtuar kundrejt dokumentacioneve të papërfunduara të viteve 2005-2006. Arben Isaku, drejtori i aluizmit të qarkun e Durrësit, konfirmon se tashmë janë në përfundim e sipër mbi 1000 dosje për legalizim. Jemi fokusuar kryesisht ke aplikime që janë të hershme, aplikime që janë 2005-2006 që për neglizhencë ndoshta të institucionit, por edhe për raste që ne kemi evidentuar që kanë qenë qytetarë që s'kan pas mundësi pagese. Ne po i rishikojmë dhe jemi fokusuar aty. Deri tani kemi përfunduar mbi 1000 sa dosje. Dhe pastaj ke pjesa tjetër e qytetit po merremi me shtesat që janë brenda kushteve ligjore kështu me radhë. Isaku ka bërë me dijes një përparësi të madhe po jepet dhe përpunimit të shpejtë dokumentacionit të emigrantëve, të cilët janë kthyer në qytet për pushimet e verës dhe kanë të kufizuar kohën e qëndrimit këtu. Prandaj po punohet intensivisht për ta mbyllur dokumentacionin dhe verifikimin e duhur nga ekipet e aluizit. Po japim prioritet këtë muaj edhe emigrantëve, të cilët kanë ardhur realisht shumë gjatë kësaj periudhe në zyrat tona. Kemi ato grupet tona terrenit, të cilët nëse kanë nevojë për verifikimin ne i çojmë në mënyrë urgjente, që brenda periudhës që ato janë këtu me pushime, të mbyllin edhe pjesën që i takon të marrin leje e legalizimit. Zona më e ngarkuar në Durrës është zona e Knetës, ku ka pasur shumë probleme për aluizin, të cilët po luftohet për të zgjidhur brenda një afati optimal.